Jo. Mos është mos ka bë morfinë, mos është mas në operacion. Po to sa. Mirë mbrama. Mirë mbrama. Si je? Se na bëre merak. Po pra. Si me kënë mor, si me kënë mor. Çka ka? Këtu në këtë, këtë Shqipërinë tonë, e cila don me hec përpara, me shku në Europë, Po? Po, është bo një tufë rrugoçash, edhe s'po e lejnë. Jo, mos ja fut kot Edhe ju mediat jeni ba bullizusa. Po, ne, ne bullizoni kryeministrin. Po. Nëse reagon o i keq. Aha. Nëse nuk reagon o më i keq se i keq. Po, po kur ai bullizon të tjerët apo s'quhet? O, ai, ai nuk bullizon ata që nuk e kanë, nuk bullizon ata që e kanë votu edhe ata që e mbrojnë, bullizon vetëm ata që nuk e dun. Po, me thënë, po menove ndryshe që ke keq i bje. Po, bra. Po, a, ato e meritojnë, Po se ata janë llom. E, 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 tani, A po, bash, tani, a bash me këto ofendime? Ne, tani Po, nuk u lidhëm gjithë të shash protestuesët dhe njerëzit. e. Jo, na u lidhëm me fol realitetin. Po, e cili është realiteti? Realiteti është Deri ajo jarga që vetëm Edi Rama si vizionar, si fanar ndriçues, Po, ashtu është, ashtu. mundet po. me fut Shqipërinë Si në Europë. hyjni, si hyjni, e? Si hyjni, si dilni. Prap, ai ka me fut Shqipërinë në Europë në 2030, në 2031-shin, ai e ka parashtru vet që duni me hudh short me zgjedh kryeministrin e ri. Çfarë ka mo? Që do e lej, do e lej, tha, do e lej. Pasi ta futi. Do e lej se është lodh të punu për këta rrugoca, cilët ndikohen E, po, nga mos shaj, Irani, mos shaj. nga Rusia, nga Greqia në anën edhe dalin protest. Edhe edhe çfarë i thua? Po pse edhe Greqia dhe Irani gjithë, e? Një sekond, Po. me kush ndikot edhe herë të lutem? Nga Irani, nga Rusia, nga Kina, nga Greqia në anën e shumë e shumë agentura Gjitha. tjera të huja. A ja Allah, se pse i boni këto, pse përhapni këto lajme fake Ato Allah? nëna që vina Greqia, shumë të Një sekond, një sekond, po, Një sekond, çfarë? edhe Apetoso, home! Ome, Kush kush është me? Që po ti? Çka ka ndodhur? Ka Nëse ke në edhe ka dalë rrogat. Ka dalë rroga që shohet e lëma. Rrofsh. Falem se më sharroj. A da me numëruar? Më fal. Jo, kom besim të partia. Po, Po, Të vazhdoj më vonë apo? Po pra se a fikini një sekond kamerat se kam një diskutim serioz me zotrin, edhe kthena për. Po, ti, Se po të ka sa. patronazhiste. A do me numëruar rrogën are? Do me numëruar për? U lër qoftë more, kam besim ke partia more. Pa fiks. Po bre. Kam besim. Po se se jena i dutën e. A jeni të kënaq? Po shihet e shi. Mos u ço për studio are, pa i thon gjitha are. U çova se u nervozova. Jo, po shumë. mos e nervozo ti se e ka bëj kësilje ta. Me më fola shumë për kryeministrin, mu më kapi aritmia. E bre, e bre, se kështu dhe. Tashi, a e di që linjë të mash? Po, a e di që të thosh? Po, more. Ha, që të thosh? Veç Rama e fut Shqipërinë në Europë. A shumë të lumë, kape, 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 kape rrogë, kape. Ja, hop, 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 kap, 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 hop. Ha, të lumë. Ha, tashi, kush e ka fajin e lëma? Algoritmi more. Ashtu, atë, ne, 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 e ka halal rrogën ky. e. Kap, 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 kape lupi, lupi, mere lupi, lupi. E ka tosi, e lupi. Ashtu, që të thosh tjetër, që të thosh tjetër, ha lëma. Protestusat janë llom, Tjetër që janë, legena janë, tjetër që janë. shelpcina janë. Kape rrogën, kape rrogën tosi, kape rrogën tosi, kape rrogën tosi. Ka dhe mesazh Tashi, kosi. Kush e ka fajin tjetër? Qa janë gazetarët? Qa janë gazetarët? Gazetarët janë të shitun. Qa bojnë gazetarët? I bojnë pyetje të vështira kryeministrit. E ne bullizon. Mos ma harro këtë se të preva rrogën. Po. Preva rrogën unë. Po. Asha. Piku Tashi, pesë lekshi. Me këto që the, lidhu prap me ata, me këto që ke thonë, e në që të thush e ke halal gjithë rrogën. Merre këtu të bëf mirë rroga. O, falem ners, falem ners. Vedes, shif. Wow. Shikoj se mos se mos është e meçe se re. Jo, Ha? jo, mish patate salcë kose. E, Është e jotja, se mos e kam ngatru me meçe se Ja, e do pa qep. Pa perime. E. Po. Do lidhesh prap me atë ti? Po. Ha pse mos u ço prej studio, ata Jo. mund provokojnë, mund bullizojnë, mos u ço prej studio. Jo, Ku jo. gjitha. Protestuesit e kanë fajin. Gazetarët janë bullizuesa. E furnizoi Irani, së fundmi edhe Kina, Rusi ka po nomin. Edhe Greqia. Greqia po. Çfarë e thoshin për Greqinë? Greqia e nonën. Hajde, mirë, o toso, tosi. O tosi, mbarova. Hajde, ta ndezim kamerën tani, olla. Prit. Mere korrigën. Po. Ato si. A, a se u kthyem. Po. E, edhe ku e la muhabetin Pra, të? siç po ju thoja. Shqipëria po të hec përpara, po. Investitorët e huaj. Po, Ej, mos e marro rrogën që fillim unë. ju nuk doni më, nuk doni zhvillimin. Ja. Vaj çikës, ke Ore, qa? Gjë Olën e futi atë patate ruj për 15 ditëshin tjetër. Zoti. Po flet prapa i vjen rrok O, tjetër. apo? zoti Po. madh. Në qoftë se doni me jetu si njerëz, Pa. lëreni më Ramën të punoj more. Po to sa, më duket se do të Ja se do mbytet e do Jo, mbaj jo. përgjegjësi, ne vetëm ne Po ama. tamam. Ne mos. Më duket se ju hapën syt nga rroga, u jo mbyllën prap. Mbaroj bateria. U e zoni sa rrogën cakosin, tjetër, u e zoni sa cakosin. Kështë disa ka ngrënë zë vagje. O, po po, unë ke gjithë rrogën që fillim e Me letër e hëngri. Ore, i qa letrën në burr? Po pra ta. Ti ba. Ej, Ja, tik. ta unë them tikim për zotin sa s'po Hajde, e marr. notën, notën toso, notën. Natën e mirë. Ta punosh mirë kësë duar atë. Ej, Sot e ke qalë, ma. Po. Po. Po vazhdo me kështu, do kesh rroga tjera, mo. A kupton? Faleminderit për No, ashtu, ja kështu ka lezet e ma. Partia më neron. Bravo Tosi. Po. Bravo Toso. Faleminderit. Sa të modhe e pas ka rrogën. më. Sa unë gopa i për zotin, po, po. po. 2800 lek. Ua. O tri merr frymë. Ore, nuk do arri punë e mujt kështu se ka nis për zotin. Po, tash.